ka përcyen limits and prejudices, çdo lloj kufizimi, paragjykimi fetar apo të një lloji tjetër, dhe mbrojtën hebrejt dhe asnjë hebre nuk ju dorëzua nazistëve. Shqipëria u bë një vend ku, ndryshe nga vende të tjera, hebrejt nuk largoheshin, por vinin të gjenin miqësi, strehë dhe mbrojtje. It's a bond of history that është një lidhje historie have always and will always be eager që gjithmonë kemi qenë e do të jemi të prirur ta forcojmë. Nga ana tjetër, kemi qenë, do të jemi e do të vazhdojmë të jemi për herë në mënyrë të palëkundur kundër çdo forme e mënyre antisemitizmi, e po kështu kundër çdo lloj shprehjeje intolerance a paragjykimi kundër hebrejve. Of course we are very much aware that jemi sigurisht shumë të vetëdijshëm going on se ajo çfarë in po ndodh the territories where në territoret people of Israel ku and populli people of Palestine live i Izraelit e populli i Palestinës jetojnë është absolutisht shumë e rëndë dhe është absolutisht diçka që duhet sooner more than later të marrë fund sa më shpejt. And on the other hand we are very much aware. Nga ana tjetër, jemi mjaft të vetëdijshëm se kjo është më e lehtë të thuhet se të bëhet. E se lufta e fitoria kundër terrorit është shumë më e vështirë se sa mund të duket nga larg. But on the other hand, Albania. Nga ana tjetër, megjithatë, Shqipëria also very ka qenë po kështu një mbështetëse mjaftë madhe e armë pushimit dhe e çdo përpjekjeje të mundshme për të sjell në shtëpi pengjet e për të nisur një proces të ri për të mirën e të gjithë njerëzve. On the other hand, I am very, very keen to underline jam shumë i prirur të theksoj se ndërkohë që këto janë kohë mjaft të vështira për Izraelin, për popullin e tij e për të gjithë popujt që jetojnë në atë kënd të botës, e ardhmja do të jetë me siguri një e ardhme e një Izraeli më të fort e më të sigurt e pa asnjë dyshim në një rajon më të pegat e më të pashtë e vizionar. Ndërkohë jemi këtu krahapur për të mirëpritur të gjithë Izraelitët që duan të vinë, qofshin turist, a si përmarës, artist, shkrimtar, qofshin njerëz që meren me teknologjit të lartë, apo qoft edhe ata në mosh më të vjetër që duan të kenë shtëpin e tyre këtu në zemër të Europës, në breg